Si është historia? Historia jamë, unë tash nuk e di as vetë historinë ndamë, këtë histori se di as vetë. Për këtë histori unë se di as vetë si është kjo histori. I kësa histori, për është histori kote për mu. Si bëhat fjallë, për me makuzu mu për i këtë mu në shkrejt e kote për mu. Ti u vetëdorëzove në policisë, po, që parë ke deklaru për para oficerëve policisë? Unë kam deklaru, që më kanë pytë, ja u kam deklaru të gjitha. Dhe i kam të krejtë me fakte. Ku ke që në ditën që ka ndohu? I tu. Pa në ditën i duhe më kanë ditë. Në qëfar shati dhe apo zonë? Në shtëm gullimit. E kap, zonë e hotit e kap. A s'ke asë një lidhje me vrasjen? Jo, asë edhe një lidhje. Asë edhe një lidhje. Jo, asë nuk diskutohet ajo. Me pas lidhje unë s'ka shanca jo punë, bile hiq në botë. Me pas lidhje unë. Po pse mendon se të ka dalë lajmi? Po ku di unë tash? Këtu? Për të shoqëruar. Ky është ose fej i mediave, por këtu ka mundësi me kanë fej më shumë ti i mediave. Jo i policisë. Mediat e kanë bërë nga policia. Po, nga policia. Po, dhe policia prep se prep, mirë se po më cunë mërën, po tash, pse me lëshujt? Masi, ka e kam i lëshujt, janë. Deklaru që jeni i pa fajsh? I pa fajsh. Lidhe me një atë qeshti. Ju e vërtetoni që keni qenë dje pra në stëmë golemit? Normal. Si se vërtetoj, me kamra, me qatë dojnë. Me gjithë qatë dojnë, ndash me dizmitarë, si të dojnë. I ki dërzu kamra? Jo, s'kam dërzu, s'kam kanë kërkur kamra. Se o s'ashtë nevojshme edhe kamra t'ja u dërzoj, kur të dojnë. Kur ka qenë hera fundit që ke qenë Dukagjin? Ka të dujë për në policinë? Hera fundit ka një 3 mujë si shumë kanë. Në Dukagjin. Dhe po, a ki patër konflikte me viktimë? Ja, më qëka konflikte? Jo, s'kam pas konflikte. Jo, ma do, s'kam konflikte me karkan. I njef si persona? Po, si persona i njef. Keni në lidhje me ta? Po, kam lidhje gjakut. Parë të imi. Po, keni si njejnë një kërë të keni lidhje gjakut? Ja. Për konfliktin ke djeni? Ja, në botë. Ose të fundi se në botë dhe i sëtë si më kanë marrë në telefon. Më tani shtu ka në... Po, më jam në pëse më kanë qitë. Më morë në tanë të mitë. Si kam shpërda në mjashtetit, më morën telefon, po di gjanë bota. Më fa një shtu i shtu ka nëllë. Më të shusë di gjanë, ku në ezi televizorin, ku është rëfemërin. Jam vesh, jam bagat, jam shkuam dorëzu vetë në polici. Pse shku? Më amë një më shku, pëse mësë me shku, kur të dalin e mërë. Shku, dhe të shkej, shkej pëse shku, pëse me më shrejf, këtë. A dhe si kur me pas një fej, shkej pëse më shrejf, po jo kur të jesh i pa fej shumë krejt.